Duke përkujtuar 30 vjetorin e demonstratës së heshtur të tërive dhe banorëve të Shkodrës që synonte rrëzimin e busit i diktatorit Stalin të vendosur në qendër të qytetit të tyre, pjesëmarrësit u shprehen se kjo ngjarje mposhti frikën nga diktatura. Gjergj Livalli, njëri prej organizatorëve të kësaj ngjarje, thosë se megjithëse nuk u arrit të rrëzoi busti i Stalinit, demonstrata pati një hund të gjerm brenda dhe jashtë vendit. Ideja jonë momentale u realizua. Mori për masa tjera marr shqiptim. E mori edhe në Shkodër, edhe në tanë Shqiprin, se këtë banë në Shkodran, sa puna nasiut të nungë dhe vetë. Këtë banë në Shkodran, se për tishim në mërën dhe vetë, kush dhe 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 aty, dohet në Shkodran. Demonstrata antikomuniste e 14 janarit 1990 u paraprin nga arrestimi disa të rive Shkodran, organizator televizjes për rëzimin e busit të Stalinit. Pas arrestimit të Gjergj Livallit, dhe të Kasnecit, Flamur Elbasanit, në Shkodër dolin 2500 vetë në shesh. Dërmë thanë që Shkodra va frikën. Njerëzit e inspiruar nga rëmja, të thashë zingjirë, rëmja murit Berlimit dhe në fund, e cila përfundoj me të ashtu qytërin në levizje e cila përmbysi me dhunë diktaturin komuniste në Rumani, ishte aja që në dha inisiativën kryesore në levizjes 4 metanorit. Kja ishte shtysa kryesore për 4 metanorit. Në përkujtimin e 30 vjetorit të 14 janarit 1990, ishte sot i pranishëm edhe ish presidenti Bujar Nishani. Po sot, Qendra Memo dhe Revista Shezat zhvilluan në qytetin e Shkodrës një numër veprimtarish në përkujtim të 30 vjetorit të demonstratës për rrëzimin e busit të Stalinit. Nga vendi ku dikur qëndronte busti, Gjon Radovani, drejtuesi i Qendrës Memo, tha se 14 janari 30 vite më parë është një ngjarje kombëtare që i parapriu zhvillimeve demokratike. Kjo është një temë nacionale. Dhimbja, historia e zezë, historia dhimbshme që ka kalu ky kom, ashtu si shumë kombe tjera, duhet maheni jashtë, nuk duhet këtë shpërdoren, edhe duhet të kemi forcen, edhe pse është rënë, forcen të përballemi me të kalumen, të përballemi me krimet, edhe mos ta lëmë historinë e Shqipërisë të manipulohet. Ndërsa kryetari i shoqatës së ish të burgosurve dhe të përndjekurve politik antikomunist Nebil Qika, duke vlerësuar përpjekjet e qytetarëve të Shkodrës për liri dhe demokraci, u shpreh se lufta kundër komunizmit është një mision ende i papërfunduar. Fakti që njerëzit që i dënuan ata autorët kryesor të demonstratës drejtojnë sot drejtësinë shqiptare, pra janë në nivelet më të larta të drejtësisë, është prova më e qartë që antikomunizmi apo lufta kundër komunizmit në Shqipëri nuk është e përfunduar dhe është një aktualitet. Pas vitit 1991, në vendi ku dikur qëndronte busti i Stalinit, është vendosur shtatorja e Luiç Gurakuqit. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.